Televizion, rita kohë Ministrisë së Bashku, me apsirën flesht informativ të orës 8, do nalëmi spari në një ngjarje të rëndë, një krim familje të regjistruar mëngjesin e sotëm këtu në kryeqytet në zonën e Shkozës, atje ku një 43 vjeçar ka vrar me armë zjarri kunatën e tij dhe më pas është vetë vrar. Kolegja Keti Banushi ka mbritur në vendin e ngjarjes. Keti, mirëmëngjesit, përshëndes. Çfarë ka ndodhur konkretisht, cila ka qenë dinamika e ngjarjes? Mirëmëngjes Andi, është një ngjarje e rëndë, pra ka ndodhur në orët e vona ose në orët e para të mëngjesit, ka ndodhur rreth orës 4 të mëngjesit. Ka qenë 43 vjeçari Roland Sinani, i cili dyshohet që ka vrarë me armë zjarri kunatën e tij Migena Sinani, rreth 37 vjeçë. Pra ishin të paktën autori dhe viktima jetonin në një banesë, ndërkohë që bashkëshorti i ose vllai i autorit nuk ndodhej aty në ato momente, por ai punonte taksist dhe nuk ndodhej në shtëpi në ato momente. Dinamika e ngjarjes nuk dihet ende pasi prindrit e autorit janë marrë në pyetje, por deri në këtë moment ata kanë pretenduar që nuk kanë ditur gjë se çfarë ka ndodhur pasi janë ndodhur në gjumë, ndërkohë që janë duke u marrë ende në pyetje në këtë moment që po flasim. Ndërsa trupat e pajet, si të viktimës dhe të autorit, sapo janë larguar drejt morgut, në këtë vetëm pak çaste më parë. Pra janë ekspertë kriminalistë, ndërkohë dhe agentët e policisë të cilët janë duke marrë në pyetje të paktën familjarët e tjerë, siç janë prindrit e autorit, të cilët jetojnë të gjithë në një banesë. Deri në këtë moment vetëm dyshohet që ka qenë personi 43 vjeçari autori ka qenë me probleme mendore, ai kurohej, ndërkohë që nuk kishte krijuar familje, pra kishte probleme të kësaj natyre, por ajo që mbetet enigmë është se ku e ka gjetur armën, pasi vrasja është bërë me armë zjarri, se ku e ka gjetur armën ky person dhe cili ka qenë motivi që e ka çuar në këtë krim të rënd. Deri në këtë moment që flasim, policia nuk ka një version të qartë, por ajo që mund të themi është që mund të jetë bërë shkak problemet e tij të shëndetit mendor që kanë shkaktuar këtë tragjedi të rënd. Edhe deri më tani, okay, e kuptoj, nuk është se le të themi dieta apo ke mësuar, ishte i person okay, dyshimet që mund të jetë me probleme të shëndetit mendor, por shfaqte shenja dhune, mund të kenë pasur nuk e di konflikte. Edhe mbi të gjitha viktima për 37 vjeçarja, kishte fëmijë përveç prindërve të autorit të kësaj ngjarjes në banesë, domethënë kishin fëmijë çifti i bashkëshortëve dhe ndodheshin ata apo jo? Nuk e kam të informacion për momentin se sa po kemi mbritur në vend ngjarje dhe si shihet policia ka një perimetër të sigurie dhe është duke marrë në pyetje në këtë moment edhe familjarët e tjerë, por edhe banorët rreth kësaj ngjarje për të parë nëse personi ka shfaqur më herët probleme të dhunës dhe nëse ai kurohej nga këto probleme. Pra janë duke u kthyer si vënë ngjarja, por dhe marrja në pyetje e banorëve të tjerë nëse kanë pasur probleme ndaj këtij personi, por apo ase nëse kanë dëgjuar që çifti ka pasur probleme. Pra janë jemi ende në momentet e para, ndoshta në lidhjen tjetër mund të marrim një informacion më të gjerë në këtë lidhje me këtë person dhe nëse 37 vjeçaria ka kërkuar ndoshta ndonjë urdhër mbrojtje pasi siç dihet tashmë dhe nga njoftimi i policisë jetonin në të njëjtën banesë dhe ndoshta ka pasur probleme dhe të mëhershme. Por ajo që mund të themi është fakti që deri në këtë moment nuk është se prindrit janë duke u marrë në pyetje dhe nuk kanë dhënë një version më të qartë se çfarë ka ndodhur dhe çfarë ka shtyr në orën 4 të mëngjesit këtë person të kryej këtë krim të rënd ndaj bashortes së vllait të tij 37 vjeçare. Me këtë domthonë vllai autorit të ngjarjes ose le të themi bashkëshorti i viktimës nuk ndodhej në atë moment në banesë. Ai mos gaboj punonte taksist dhe nuk ka qenë në banesë kur ka ndodhur e gjitha kjo. Nga informacionin që kam, vëllai nuk ndodhej në banesë në këtë moment dhe ka qenë ora 4 mëngjesit që autori ka qelluar mbi kunatën e tij, mund të them, ose bashkëshorten e vllait, duke shkaktuar dhe më pas ka qëlluar veten. Pra, është një ngjarje tragjike që ka ndodhur në orët e para të ditës e sotme,
në orët e ndërkohë që prindrit që të gjithë jetojnë në një banesë nga kësa kam informacion, ndërkohë që dhe prindrit nuk e kanë informacionin, të paktën të kanë thënë deri në këtë moment, nuk dihet nëse ata janë duke ende duke u marrë në pyetje. Të paktën në momentin e parë ata kanë pretenduar që nuk kanë ditur se pse ka ndodhur kjo ngjarje, por ajo që dihet është fakti që autori ka qëlluar mbi bashkëshorten e të vllajt dhe më pas ka qëlluar veten. Por ajo që mbetet enigmë është fakti që nga e gjeti ky person armën që ka përdorur, ndoshta një person me probleme të tilla mendore që ka patur një armë dhe ka shkaktuar këtë tragjedi. Gjithsesi janë duke u marrë në pyetje, siç e pat, dhe perimetri është tepër i madh i policisë, pasi po merr në pyetje edhe banorët, krahas familjarëve, po merr në pyetje edhe banorët në lidhje me këtë person, pra nëse ai ka shfaqur më herët shenja dhune, ndërkohë që sa i takon gjendjes së tij mendore, policia do të verifikojë nëse merr mjekim, është person që është me kartel mjekësore dhe llojin e mjekimit që merr, dhe nëse ai ka pasur informacione më herët për të në lidhje me këto akte të dhunshme. Por gjithsesi jemi në fazat e para, pra sapo kemi mbritur në këto ambiente, ndërkohë që policia sapo ka larguar edhe trupat e pajet. Pra në këto vetëm pak çast më parë u larguan trupat e pajet, të cilët deri në këtë moment ishin në ambientet e banesës, ku po këshyreshin dhe po bëheshin ekspertiza paraprake për të përcaktuar dhe mënyrën se si ka ndodhur kjo tragjedi. Po këtu e përmendët diçka po përsëri edhe pak më le të themi pak më tej autori i kësaj ngjarje, megjithëse 40 vjeçar, nuk kishte krijuar familje, pra por jetonte me prindrit edhe me vllajin, pra me familjen e vllajit. Nga ajo që kemi marrë paraprakisht informacion, jetonin të gjithë në një banesë, pra është banesa që ndodhet mbas krave të mi, në momentin që aty ku ndodhet edhe policia. Jetonin të gjithë në një banesë dhe ndoshta kanë qenë konfliktet e brendshme ato që mund ta kenë sjell këtë pasoj, por gjithsesi mbetemi ende në fazat paraprake dhe në momentet ku policia ende dhe vetë po më thonë për motivin, pra duke marrë në pyetje. Pra është zgjeruar rrjeti personave që po merren në pyetje, pasi ngjarja ka ndodhur shumë herët, dhe banorët sot në një ditë pushimi, të paktën banorët e kësaj lagje ndonë se është një ngjarje shumë e rëndë, ndoshta janë zgjuar dhe pak më vonë se ditët e tjera, por gjithsesi janë ekspertët e policisë që krahas vend ngjarjes po marrin në pyetje për të mësuar më shumë rreth kësaj dinamike. Pra në momentet e para prindit kanë pretenduar që nuk kanë ditur se pse ka ndodhur ose kanë qenë në gjumë në ato momente, por gjithsesi ata janë duke u marrë sërish në pyetje nga ana e agjentëve të policisë për të mësuar më shumë për motivet që mund ta kenë sjellë këtë tragjedi dhe këtë ngjarje tepër të rëndë. Këti besoj në këtë rast edhe dëshmit, ok, pa tjetër të familjave, po edhe të fëmijëve të komshive mund të jenë të rëndësishme, sepse ndoshta këtë person edhe ata i njohin mirë. Është një problem në fakt, Andi, nëse do ta zgjerojmë si temë, është një problem shumë i madh për këta persona që ndonëste janë me mjekim të detyrueshëm, nga në burgje zakonisht nuk mbahen për shkak se gjykata jep një mas sigurie mjekimi detyrueshëm, por në rrallë herë ndodh që ata vërtet megjithëse kanë një mas të tillë sigurie e respektojnë atë, pasi është e vështirë për ta ose dhe për familjarët ti mbikëqyrin ose ti mjekojnë. Pra, nuk është rasti i parë që ndodh një tragjedi e kësaj natyre nga persona të kësaj natyre, por ndoshta mungesa e institucioneve përkatëse për ti mbikëqyrur ose për ti mbajtur, është folur shpesh për një spital, por ende nuk është bërë një spital i tillë për të pasur një institucion për të mbikëqyrur këta persona, dhe ndoshta nuk është rasti i parë në karrierën time si gazetare. Kam pasur me 10 raste të tilla ku persona me probleme të shëndetit mendor janë bërë shkas për ngjarje të kësaj natyre, pasi është e vështirë ndoshta nga familjarët për të mbikëqyrur. Por gjithsesi është ende herë të flasim për motivet, pasi edhe vetë
policia nuk është e ka dalë me një version zyrtar në lidhje me gjendjen e tij mendore apo se për shkaqe që ka ndodhur kjo ngjarje. Por nga ato që kemi mësuar fillimisht, 43 vjeçari kishte probleme të shëndetit mendor dhe ka marrë mjekime në lidhje me këtë problem që ka patur, por nuk dihet nëse këto mjekime i kanë respektuar dhe nëse ka qenë i dhunshëm për banorët. Gjithsesi, ndoshta nga lidhjet e tjera kur të marrin edhe ndonjë dëshmi të banorëve të kësaj zone, mund të jemi më të qartë edhe për teleshikuesit në lidhje për me motivin e saktë të kësaj tragjedie. Mund të them tragjedi me plot kuptimin e fjalës, e cila ka ndodhur në orët e para të kësaj të shtune. Për këtë edhe diçka të fundit shumë shkurtimisht, pra duke referuar kësaj ngjarje me të vërtetë kësaj tragjedie dhe krimi në familje. Kjo ngjarje vjen në vazhdim të disa ngjarjeve të rënda që janë regjistruar në muajin mars, në fakt, ku humbën jetën edhe persona të pafajshëm në disa ngjarje kriminale që janë regjistruar. Padyshim është një muaj që ka qenë një muaj shumë i rënduar me ngjarje të rënda kriminale, mund të përmend të rënda ngjarjen që ndodhi në Don Bosco, ku humbi jetën një pafajshme, ndërkohë që u plagosën katër të tjerë. Mund të përmend lajmin ngjarjen që ndodhi në Top Channel, pra ku edhe masakra e Don Hutrës. Roja i atij objekti dhe masakra e Don Hutrës, pra kemi ngjarje të rënda që kanë ndodhur në këtë periudhë, të cilat në çdo ditë, ndoshta edhe në Tiranë, por edhe në rrethe, ka pasur ngjarje të kësaj natyre dhe pa përmendur dhe aksidentet që kanë qenë aksidente tragjike. Pra kemi një bilanc të lartë dhe një bilanc, mund të themi me pak fjalë, ndoshta mund ta krahasojmë një bilanc lufte këtë që kanë ndodhur në këtë muaj ose në muajin e kaluar në kryeqytet, por dhe në rrethe. Pra kanë ngjarje të rënda kriminale të cilat një ditë pas dite po shënojnë viktimat e radhës, ndoshta si nga dhuna në familje në rastin konkret që mund kemi, pasi dyshoj që kjo nuk është një gjë paktën nga ajo që perceptojmë, nuk është një gjë që ka ardhur rastësisht nga hiçi, ndoshta ka pasur dhunë më herët dhe nuk dihet nëse të paktën është denoncuar nga familjarët. Pra nuk mund të themi që është një ngjarje, është një tragjedi që ndodhi papritur. Ka përshtypje se ka pas sinjale edhe më herët, por është ajo që ndodhë rëndom në familjet shqiptare që në shumë raste i fshehin këto ngjarje dhe jemi përpara këtij fakti. E kuptoj. Pra bilanc mund të themi vërtet me viktimat që kanë ndodhur në këto momente, mund të themi që jemi vërtet në një bilanc lufte si nga aksidentet, por edhe nga ngjarjet kriminale, shto këtu dhe ngjarjet në familje që kanë ndodhur ditën e sotme dhe fakti që shumë persona lëvizin me armë ndodh që do të kemi edhe këto pasoja. Pra nuk është shumë e lehtë në Shqipëri të gjesh një armë dhe ta përdorosh ndonse ajo është e ndaluar dhe marshi i dënimit për një armbajtje pa leje është shumë i madh. Kjo me sa duket nuk e ka trembur të paktën personat të cilët i përdorin ato. Faleminderit Keti, do të kemi të tjera kontakte gjatë ditës në lidhje me këtë ngjarje. Thank you.